Për protestën e 7 korrikut kam në studio gazetarin e politikës Ardit Hoxha. Ardit, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se gjej. Atëre, si po organizohet kjo protestë? Çfarë thuhet nga Partia Demokratike? Atëre, duke qenë se është protesta e parë që Partia Demokratike organizon që pas rikthimit të Sali Berishës në krye të saj dhe të gjithë procesit të ristrukturimit dhe rithemelimit të kësaj partie ashtu siç dhe nga Zoti Berisha u quhet, është një protestë e konsideruar test si nga vetë strukturat e Partisë Demokratike për të parë se ku janë, por edhe për të matur në një farë mënyrë forcat me përballë kundërshtarit real që është Edi Rama, pasi deri në këtë moment nga shtatori i vitit të shkuar edhe deri në, po thoj, në qershor, përballja e Zotit Berisha ka qenë me rivalet e tij brenda në opozit, pra për të mposhtur Lulzim Bashën, ish kryetarin e Partisë Demokratike. Sa i takon protestës, hapi i parë që është bërë është janë krijuar disa grupe pune, pra pas njoftimit dhe takimeve që Partia Demokratike ose Zoti Berisha ka zhvilluar me antarë të shoqërisë civile, janë krijuar këto grupe pune, cilat në fakt do doja që regjia të na ndihmonte për t'i paraqitur edhe grafikisht, pasi bëhet fjalë për 15 grupe në fakt, të cilat 11 janë në 11 qarqet e vendit, ndërsa në Tiranë për shkak edhe të madhësisë si qark që ka Tirana, do të jenë 4 grupe që do të drejtojnë punën brenda në qytet dhe një grup tjetër më pas që do të merret me dy bashkitë të tjera që përfshihen. Vetëm një saktësim, kur themi grup pune, çfarë konkretisht? Atëherë, në grupe pune përfshihen figurat larta të Partisë Demokratike, deputet, ish drejtues sekretariatesh apo zyrtar të Partisë Demokratike, do të cilët çfarë? Të cilët do të merren me organizimin në bazë. Pra do të njoftojnë, do të zhvillojnë takime gjatë këtyre ditëve, në fakt kanë zhvilluar takime pasi kemi parë në rrjetet sociale disa takime të tyre, pra duke kontaktuar dhe duke zhvilluar biseda me qytetar apo me demokrat dhe për ti në një farë mënyrë për ti ftuar ata që të vinë në protestën e datës 7 korrik. Por tek grupet e punës, në fakt që prej ditës djeshme kur është njoftuar zyrtarisht dhe nga zyra shtypit Partisë Demokratike, kemi hasur disa specifika, pasi përveç drejtuesve politik, për shembull, që në qarkun e Lezhës ajo që ka spikatur është që për herë të parë shkon, le të themi në një farë mënyrë si drejtuese politike, shkon zonja Josefina Topalli, pra e njohur për ndikimin e saj në qytetin ose në qarkun e Shkodrës, zhvendoset këtë herë për në qarkun e Lezhës, gjithashtu edhe zoti Genz Deromema, ish kryetari i Partisë Demokratike në Vlorë, kandidat për kryetar bashkie në këtë qytet, zhvendosur në qarkun e Beratit, pra do drejtoj grupin e punës së Partisë Demokratike në qarkun e Beratit për këtë protest, por për te këtyre ndryshimeve të vogla teknike, le të themi, apo për qëllime të ndryshme që Zoti Berisha apo kryesia e Partisë Demokratike mund të ketë bërë, ajo që ka bërë ka rënë në sy, në fakt kanë qenë këto 27 emra, bëhet fjalë për kryesisht deputet dhe funksionar të lartë të Partisë Demokratike, por që nga shtatori dhe deri në të paktën deri në ditën e djeshme nuk janë bashkuar lëvizje Zoti Berisha, pra bëhet fjalë për deputet. Për të filluar që nga zonja Greta Bardeli, zoti Alfred Rushaj, zoti Zefila, Elidon Bushati. Pra do të jenë në grupet e punës. Janë të gjitha 27 deputet, të cilët të paktën deri në këto momente nuk kanë pranuar zyrtarisht dhe publikisht që të jenë bashkuar me lëvizjen e zotit Berisha në Partinë Demokratike. Po, por që do të jenë me të qëllim bëhet. Atëherë, disa prej këtyre emrave janë haptazi kundër lëvizjes zotit Berisha. Pra janë kundër ti. Disa të tjerë nuk janë shprehur dhe thjesht kanë ruajtur distancën, pra duke qëndruar deri diku të pavarur dhe të barazlarguar nga dyja palët në Partinë Demokratike. Pastaj mund të ketë edhe deputet tjerë të cilët, siç duket, mund ta shfrytëzojnë këtë protest si një mënyrë afrimi dhe bashkimi apo shkrirje me Partinë Demokratike. Më zoti Ferdinand Xhaferi, i cili as nuk do të jetë në protest, por zoti Ferdinand Xhaferi ka deklaruar që nuk do të jetë në protest. Gjithashtu dhe zoti Arbia Galliu, nga një kontakt që në fakt unë kam pasur gjatë ditës sotme, më ka deklaruar që nuk do të jetë në protest, po ashtu edhe zonja Flutra Açka në prononcimet që ka dhënë si për Euronews, por edhe për media të tjera, ka deklaruar që nuk do jetë. Zonja Jori dhe Tabaku, e cila
për ironi të fatit, ishte në dy grupe pune, në të paktën siç është e njoftuar në. Gjithsesi, Ardit, kjo mund të lexohet si një ftesë për ta demokratë për të qenë pjesë e protestës për bashkim, le të themi. Një ftesë, por mund të lexohet edhe si një provokim, ndoshta që nëse këta deputet, cilët përfshihen në grupet e punës për të organizuar protestën, nuk denjojnë as të shkojnë në protest, atëherë mund të cilësohet nga Zoti Berisha apo mbështetësit e tij si njerëz të cilët e kanë braktisur opozitarizmin dhe kanë shkuar në le të themi pranë majorancës dhe pranë Zotit Rama.